Ani se mas përshtypje së tem, tha që Albini ka bo një faragimi paka shumë qështu, onë e kuptova instiktiv në mbrojtjen e së majtës, kurse ju në fakt në domen e kini se e mbrojni këtë majtën e ju i pra, nuk e besuat në qëto vlerat e alternativat e liris që jepet, barazis e tjera tjera. Por tash kjo problemi të rikë që o thana mushim ja përkëthyo dhe votusit, ne edhim rëthonat socio-kulturore e tjera tjera ku e tëjmë na dhe edhim se si përkëthejet vota, e përdu me dojnë të qështit praktike, pra se si me maru partin ju. Mbi qëfar modeli. Po, unë e kuptoj edhe mënyrën se si artikuloni konceptin, këtë është në regullë ajo, po, unë besoj që fatë kërsesht në një shëshri si kur kjo jona, adhe këtu në Balkan, aja është kogja si e akseptushme dhe e kuptushme për një elitë shumë matë ngushë, se sa për masat e gjera. Qëfar përdu me thëmë me këtë qështje? Jo, e përmendet se si është formukja shëshria politike e Kosovës që nga fillimi e tutje. Pra, mbi bazën e disa klienteleve. Qoftë ato partijë që kanë qeveris, qoftë dhe kjo e shkolegve të në vetë vendosi. Sëpse, shambulli shpetin bëliqit të tregën qartë, dhe thëtë aty nuk e votua reforma. Sëpse, aj, për të bëndë reforma, aj ka qenë LDK, aty në krajinë në lapit qësa. Pra, Albin është taj cili, në fakt, e vazhden të njëtin model të partive të vjetra, që kanë këtë qeverisë Kosovën, duke ndërtu një lidhje eksistenciale të votuesit të tij me shtetin, sepse identifikon veten me shtetin në Tarnë. Dhe cila është kjo lidhje eksistenciale me shtetin, respektivisht me pushtetin e tij të që ai e paramendon. Është sikur more dollars. Yes, exactly. Pra është sikur pak a shumë sikur puna fosh një skulin që shputet pi aty kordonit kërthizor, po e mban lidhjen eksistenciale me nonën edhe pse bëhet çënje njerëzore vet. Domthonë në çt lloj paralele. Mirë, po kjo ka marrë partin tash mbi modelin e partive tjera. E ka fut aty të majtin, djathtin, biznesmenin, socialistin, komunistin, se cilin. Dhe kështu fitohen votat Kosovë fatkecisht tash. A kuptan? Do të thotë, po them fatkecisht, ta përse të sëllën e që të kuptojnë mirë qytetarë, fatkecisht që shtu fitohen votat. Në një, në për ujra tila të zeza, nuk mund në tani duke tentu me artikulu mirë konceptin, sa të që bukur dhe qartë e artikuloni, s'po iftojnë e më shkumë për po konceptin e modelin e njëjtë. Po me ndërëzën a kejnë dhe një alternativ tjetër, se si e zjerën i struktura... Që mund përkthejt në implensë politike? Po, që mund përkthejt në vota pa funda model, zëtë runa, sa modele përvum të këtë partit, që e strukturën partin, e zjerën falë, strukturën e partisë geografikisht ma shumë, dhe bëhet aritmetikisht parti e cila hynë në funksion për koalicionet e zarmës. Sepse tash pjesën e dytë mas hotit, me sigurina kena mi diskutu këto aritmetikat e koalicione ose të zgjedhjeve që kam ndodhë, nëse ndodhë. Unë e insistoj fort dhe partia për cilën përfacoj sonte bashkë me bashkë aktivist aty që mendojmë, është që nuk është çështje mos kuptimeve, nuk është çështje thjeshtëzimeve, sepse shumë intelektual të zonë janë në vëdëndosin. Shumë intelektual janë në AK-n, ose në Nismen, ose në PDK-n, ose në LDK-n. Unë nuk menoj që popli e budal. Së pom që jo përthoni, nuk menoj që popli e budal, se shkovaran, nuk menoj që popli zde, ose s'po kuptan. Unë menoj që popli mund të mashtrohet dhe t'gaba, ku do mbot, jo veç ku i joni. Dhe Hitlerin, popli Gjerman, popli shkollum, i zhvillum. Që ka përcakton një interes për momentin, apo? E ka votu Hitlerin, sepse Hitleri ka artikulu një pabarazi ekonomike në atë kohë, dhe ka qitë fajtorin, ka thonë që kjo lëj ratë që është problemin. Ata kanë pasë problemin këtu dhe janë mashtru, për nuk janë të padishëm ata. Asë nuk është që se kanë marrë veshme. Nuk është thashë që janë të padishëm, nuk e fali, po. Që është thashë se lideri në bishat model që e thashën, a i në shtërën mosat në atë mënyrë, të shkak që janë në bishat model. Qysh me marrë ju vota, mu bo parti parlamentare. Që të jenë të thonë që të e kjidhe ti synim. Ljub debati, na mund zhvillojmë sot edhe teori që të të treti. E di vesh mu pëndo këtë që... Të të katër ti njofë një këto sistemet politike dhe ideologike. Edhe na shkun disa vjetë presjeni në skenë. Po frigome që në qëfës edhe në këto zgjede nuk bo një pjesë parlamentarës, na mund të flasmi vesh për një dështim të kalumës, sukur për fere i nëse për orë. Nuk ka dërë me po, na kupton që ka po thojmë na. E di, vesh për mëjtë që po dalojmë, e di, nuk po pajtojmë, që s'po kuptohëm. Na nuk po të gjukojmë, jo, po se s'ke fitu vota. Na vesh po të konstatojmë. Vesh po thëmë që mu për mdoket, që po kuptohëm, po s'po pajtohëm. Për shembull, unë e kam një shprehje që kam interesant që ndoshta ai kujt i vë dhe i kara, kur Klesti kanë kthyr lajmet, kanë thonë shumë mirë që ai foli. Edhe kur e kanë pyetur çfarë, çfarë s'di. Ai në fakt ka ditë. Pra nuk ka ditë me ta rishpjegutin, po ka ditë me marr vesh se çka janë mirë, çka janë tjetër nuk është mirë. Se tjetër kanë thonë
nuk di çka tha, po keq foli. Ka qenë edhe kundërta. Çfarë më të thonë? Lidhja me vlerësosh me votë bre, lidhja me bindje, që unë me bindje në atë tretë u pajtoj me këtë çka i tha. Vota merret nëse përfaqëson interesa, jo thjesht zem. Dhe tash për me orë drejtë vota, unë ku pajtona, është e para duhet të pas konceptin. Masi ta kish konceptin, duhesh me kohën koncepti i cili artikulon nevojat e zhvillimit shoqënor në fazën ku janë. Nuk ish shumë vetëndosja me 20 vitin natën. Shans nuk ish pas. As 2000-ën, as 2002-ën, është provuar 2000 ditën, s'është themelu formalisht vetëndosja në 2002, nuk ka funksionuar. Nuk funksionon konteksti i vjen. Alkëroja nuk po funksionon më. Ka funksionuar, se ka pas kontekst që u ngop me politikë dhe ardhmë idenë e zhvillimit ekonomik, u besu, nuk po funksionon. Po do të thonë se rrethonat janë pashtu të rëndësishme dhe janë mekanizma të tjerë që janë pashtu shumë të rëndësishme. Puna në teren. Po taku njerëz me fol, mjaftuar fol në televizor, po nëse nuk shkon mi taku njerëz të ankohen. Nëse mall zgjedhet, ta llogaritni që bëni parti parlamentare. Shumë varet kur mohen, nëse mohen tash ju. Edhe kjo për neve nuk paraqet problem vetë, sepse angazhimi jon politik nuk ka më çdo kusht më bëhen në kuvend. Dëshirë kemi. Nëse mundi me nejt maraton, po thonë. Po nuk ka kuptim tjetër, për ndryshë kishim shkuar. Jo, unë po pajtohem. Po di, po çka kemi zgjedhur? Sose në resurse. Çka kemi zgjedhur për zgjedhje ta dikim me çka kemi zgjedhur na vetëm këtë fjali. Çka kemi zgjedhur na është që ka pas mundësi me shkuar nëpër parti tjera, më shkrimi me marr. Kemë ndos këtë rrugën e gjatë si koncept i veçantë se Kosova thash në fillim ka nevojë për një koncept të tillë. Ama ka nevojë më pak parlament. Mos më Sure, më mas shumë ti motivoj bindjet. Se anë i kryesor, po bindjet në kuptojnë që duhesh edhe me hangër mas nej. Barku nuk duhet më kuon i thot. Po, për qatë e? Po, besoj që pjesa me madhe aktivistat tonë kanë mundësi për me jetu, pra me mush barku në si me thonë, dhe nuk e kanë prioritet pasurimin. Nëse se ki prioritet, në Kosovë mundesh me jetu me pak. Nëse ki nevoj me boshën, valoj nuk o vend, pësën të janë, vishan di.